Besoj është gjëja më e drejtë që të pyetet dhe shikohet nëpërmjet pyetjeve dalje vërteta dhe të pyeten prapë. Me letër porosi është një akt formal. Donë unë mendoj që ky proces ka nevojë për të shkuar procesit nëpërmjet pyetjeve. Besoj që kjo është rruga më e drejtë e kërkojmë dhe ne dhe pale viktimave. Dhe nuk e kuptoj pse nuk duhet bërë në këtë formë, kur vetë drejtësia amerikane ka ofruar mundësinë për të pyetur nëpërmjet videokonferencës. Por ajo që duhet theksoj është që vazhdon një lloj gjyqi i cili duket që qartësisht prokuroria me dëshmitarët e vet do nuk po japin asnjë lloj të dhënë të re për procesin. Dëshmitarët e prokurorisë vazhdojnë marrin qëndrimin për mos të pyetur dhe kjo nuk e ndihmon as pak procesin dhe janë njerëz të cilët kanë ekzekutuar, kanë qenë kontraktor apo kanë bërë vendimet për sa i përket demontimit ngërdec. Dhe besoj që do të thonë në gjithë proces mos përgjigja e tyre është një lloj mënyre tregon qartë që edhe prokuroria ka sjellë si dëshmitar don formal pa marrë atë produkt që duhet kishte procesi për të vërtetën.